Normalisht, falënderimi i dytë shko për trenerin Bekim. Era Nasser para a partida! Ela perdeu! Força! Ela perdeu! E dyta, jem peshqe lytë futbol në Kosovë, e kam e lytë halja. Kësi shëshnje që shunikon jo, kësi djem, kësi lejtar, ma nuk kanë me lytë me një këtëm. Dhe t'ju kanë zëj kam emocione, për arsye se kam e konë shumë shtirë na me lytë këtë ekip, për arsye se shumë lejtar për neve kanë me vazhdu karierën, Valdirin e ka shku, Milotin e shkanë, edhe lejtar tjerë kanë me shku, Faruki për lejtë futbolin, apo mërë vesh, kanë me ndryshu senet, mirë po konë knatësi e veçanë, edhe o konë privilegjë me punu me juve. Jueni, i keni meritat kryesore, kena bo balë shumë sfida, kena bo balë me lujtë, me pare, pa pare, i kena bo balë kejtë senet. I falenderim i veçanë të shkanë për lojtarët ma djetër, për Farukun, për Albanin, për Labin, për Idën, për Lecin. Qa është ma me rëndësi, kena pas momente kërë se në konë të rezi, kena pas momente kërë në konë pak ma të dëpë si ekip, kena pas momente kërë në konë të goditëm për ekipa e madhe të gjonë forcë më këthy, na këna gjithë forcë më këthy. Edhe më rena për mena lojës edhe kur këna pas periudat, cilat dhe me thonë këna pas periudat, ku me të vërtetje në konë dërmu. Shumë o konë me rëndësi ku shohin lojë që e ka dhonë maksimumi. Ku shohin lojë, me të vërtetje ka dhonë maksimumi për qëtë ndeshë. Djem në edhe i një histori një qytetit, ato që e këna pas sënë pej fillimi, edhe i një histori të futbolit Kosovës. Unë jam shumë krenarë që unë edhe stafi edhe jo jenë që ata edhe Zoti Allah i t'i kohë shumë falë në kam bon neve do me thonë emën që na me konë qëta edhe mi falenderim shkanë edhe për Zoti në për Allah. Kanë sakrifiku edhe familjet e tona. Kanë sakrifiku gratë e tona, kanë sakrifiku nona, babalar. Se kur së ta ka ecë, këtë nervozën e këna qurë shpet. Kanë sakrifiku familjet e tona nashta edhe për kushte financiare që në fond këna pas probleme në nashta nuk këna mujtë. Mi o dojnë hakër që shdo. Për që ato një dojnë trukitje për familjet tona. Me konë djendë mirë edhe matutje, pavarësisht për shkulluar. Me rujtë shëshni nërmje veti, denjë skaj, denjë maksimum. Minimu njoni tjetëri, të dhe kur të zapteti, me respektu njoni tjetëri, në nashtë të vitin tjetër s'kena me konë pjesë e këti kjo. Se burat e kanë që ashtu, djendë e mire kanë që ashtu. Unë jëmë shumë krenar, jo është për futbol. Unë jëmë shumë krenar që të juve kena arritë. Dikujnë edhe karakterin një apërmirësu, edhe se cili për juve, klub të na o bo dyher ma djali mirë, se sa që jo konë. Sepse vetë që shtu këna mujtë na mi arritë objektiva, ndryshës këshu. Me paskona si individ, ose me këshyri interesat personali, na nuk këshu mujtë mi arritë objektiva, se këna pasë këmë dështarë shumë fort. Këna pasë këmë dështarë shumë fort, që na kam punu për i të nave. Po na këna tregu shumë fort së nave. Edhe këna tregu që neve kur dojna na, nuk ka që nëjë merë titullin. Edhe me nejë që i kje ekipe dhe 10 vjetë, edhe 100 vjetë, kërë kur s'fën me nëjë marë titullin. Me nejë që i kje ekipe dhe vitin tjetër, unë ju garantoj shumë ma këllaj bonka. Shënë, rëmë, mu cimë një sekundë? Po.